A të orat i këmë pru, pe Kosove. Pe Kosove i ke pru arata? E i ke miel? E këna miel, qërës ative. Hajde ma kalëzë. Po tjetër qërë ke, ke lopa, ke mështira? Jo, qërës të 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 200? Hej, mashallah. 20 hektar. 20 hektar? O, ta bov zoti mirë, inshallah, po i pas ke gadit me nipa e me toruna e me krejt? E ka nuar. Përshëndetje mishë, përsëri ju përshëndesim nga shqiptarët e Turqisë, jemi në Detë të Zi, sot jemi te Baca e Kremi, e Kerem Bajraku, po le ta mësoj më afër se kush është Baca e Krem, prej kahit kanë ardhur, sa vite kanë këtu, gjithçka. Siç e dini, gjizimet bëhen për televizionin shqiptar TVSH 3-in me shqiptarët e Turqisë. Mirë ditë Arbac. Mirë ditë. A jeni mirë? Shumë mirë. Mara atë kurse në konë. Oh, inshallah, rehat qofshi gjithë jetën tuaj. Sa vjet i ke Arbac? 75. Mos bre? Po. A jetë otala? 75 a 65? 75. Po vallahi s'po dukesh. Mama. Vallahi, po qatë ka majtë kështu me u duke i ri? Jo, 75. Edhe një mujë më kam jetë me më 75. E një mujë të kam jetë, ha? E pas kë një mujë hala. Po, këtu në Turkijet ke lejti? Po, Turkijet. Po shofë se krejtë shqiptarët si janë në moshën tate kanë lejtë të në Tyrki, pra i një ke shqiptarët e vjetër si keni arë prej Kosove, prej Shqipnijet. 11-ën janë orë në këtu. 1911-ën keni arë. 11-ën janë orë. Kush ka ardhë? Babgjyshi? Babgjyshi, baba, Miza, janë orë të. Miza o konë qete këtu. Ka qenë qete? Qete me rëmë të kaliftu këtu. Kaliftu këtu? Kaliftu shumë. 45 asë shqiptarë jonë konë këta, qete. Kanë qenë grupë shqiptarë shtë 45 vetë, ha? Këso e de, kretë shkinat që i kanë mytë ata. Se këtu ka pas shumë të hujnë atë ka? Kretë shkije jonë konë. Pre shkije janë kanë? Kretë shkije janë konë. E ne janë dëturu me luftu me shkijet? Po. Aj bre, baba emnin si e kanë pas? Abidin. Abidin? Abidin. Po gjyshi emnin si e ka pas? Gjyshi. Bab gjyshi? Bab gjyshi, Pajazit. Pajazit e ka pas? Pajazit. Bejazit e ka pas? Po. Po, prej Kosovet, sa familje kishin pas ardhë? Këta, bab gjyshi me vlauen. Bab gjyshi me vlauen kanë arë prej Kosovet, ha? Bab gjyshi me vlauen, me familje. Me familje? Me familje. Po, atje qarë kishin pas jetu si kanë arë prej Kosovet? Paja njëse më liftu, para liftime si shëndolë për ata këta dhe aty vitë. Para liftime, për të një nërë dhe ta tjerat jonorët, tjerat shqiptarë të një nërë. Po, ato si kishin pasar, me gemija kishin pasar dhe me... Me pampër. Me pampër kanë pasar. Me pampër, me kije, me kere, që kanë posë, me shpise kishin mushker, që kanë posë. Në lozëm asë. Po, që kanë pas me morë me veti? Po, në Stamol ishin orët, për Stamolët ishe e këshin prun këtë në Samson. Po? Në Samson, 6 mujë kështë me Samson në stacion. 6 mujë në staciona? Stacion. Po, si këshin e në stacion, pëse këshin e ti kanë majtë me i kontrolu, asë kanë pas ku me vajtë? Tashë, ata tyrke ka thonë që kërtit që janë një venje. Po? Edhe shqiptort, një venë me që nështë ta kryqyën. Po? Bohen probleme pra me njën i tjetërin? Po, i dojmë anena krena, do në adone, do nizmir, do në manis, kretë i kështë pas shkip. Pra shqiptarët i ka nda me grupe, pra i grupë me i ven, i grupë me i ven tjetëri ka që ku do shqiptarët, a? Po, kretë i grupë e kështë pa do, këtë e kështë pru. 18 katune jënë, që ka shqiptor. 18 katune ka më Samsun, pra në Samsun, këtu në Bafra, në Bafra kina 18 katune me shqiptar. Po, po. Samsun nuk ka shumë, pe Samsun në ato nuk ka shumë, në Bafra. Bafra janë kretë, ha? Bafra. 18 katune janë, gogja, janë shumë? Shumë janë. E kretë po shofësën katune, e folin kretë shype në shqiptarë në katune? Tash në mëshmet, kërë më ledhëm në verë më spasë Turqeli, shuk atë, janë isim më fërë Shqip. Shqip edhe në polisi fërëm, gjithë kënë fërëm, neve... Si u kanalu njeri, se këndi folë Shqip?
S'ju ka gërmu një lip se keni folë shqip? Jo. Keni folë, a? Kena folë, na. Po këto, a ju kanë arë nëjëherë prej Kosovët me ju vizituru, me ju pa? Prej Kosovët e keni pas misafirë nëjëherë? Po, kena pas. Kur kanë arë për herë të parë këto në katunin tuj prej Kosovët me ju pa? Herë të parë, sefte, kur kanë arë? Sefte, mizja u konë Kosovë. 36-ën. 36-ën, ka shku Migja, a? Migja u shku atë. E ka pas akrabatje Migja? Metrat. Metrat i kalon atë, a? Metrat i kalon atë. E, deri kur ka nardhëm 11-ën, deri 1930-ën, ato si ka pas pa motrat Migja, hiq, a? Jo. Pra ka shku i ka pa për herët, par sefte i ka pa më 30-ën, a? Atë një metri kësh pa dek herët, ata kur janë nisë më dollën këtonë, Mëtrat dhe dhone ishën konë. Ka qenë martume? Martume, po? Martume ishën konë. Për që ata, ata s'kanë mujtë mërdë, bile me nazifi, hala e gjohë është. Në Kosovë është? Në Kosovë, Kosovë. Më qarë venit, qarë katunit është nazifi, ja? Cërnil. Në Cërnil? Cërnil. Ferizojt, thë është. E të ferizojt, po? Po. Ka shkuen e atëhere e ka taku motrën? Aja. Po, metrat i ka po, tani orë këtë, tani apet u shku 48. Në 48 ka shku prap, mas 18 vjeq, a? Ha, po, apet u shku, tani, e kusur më s'pashe ka herë, sikona tyrkisht me bepe. Jo, vallaj, shumë bukur për fol Shqipen. Tani jonarë dhe të, një pe Migjes, me shëvëqin ordhë, për zdët ordhë, një pishin Migjes me tetërin nip, dë më të ratu i koja. Po? Një unë në Libjan, një unë në Ferizaj. Po? Tane, jo në ordhë, unë kur jom konë asë qërë, asë kërë të po dhërë. Po, po. Asë kërë kur jom konë, abe jam ka shkru, holat jo në ordhë, Prej Kosovët? Prej Kosovët, më ishë morë të hajde. Mëra, izën e erda këtu i këmpo holat. Për herë të pari ke pa atë herë, a? Po. Tane, më ka si ishtë tash, dë më shku tash, qatë dë me të bënë. Jena, jo më shku për këtu vitë. Je shku në Kosovë, a? Po, tre vjetë jena konë. Po, sefte, kur ke shku në Kosovë, sa vjetë i ke pasë? 50 vjetë i ke pasa? Po. Të shte je 75 vjetë, ke shku 50 vjetë ke shku në Kosovë, a? Po. Pej Makedonije në kanë këthi të masë. Si ju kanë këthe? Anashit në kanë thonë neve. Pej Makedonije në kanë këthi, erdhëm nista Malgeri. A, shku dërin Makedoni? Po. E një ju këthe, nuk ju lanë mu futa? Jo, nuk në lanë. Allah, Allah. Po në qa viti... Pra 50 vjetë i ke pas para 25 vjetë që ke shku? Po, po. Allah, Allah. Në këtë ngeri, të mas, erdhëm së të moshë. Po, me qa shkut? Me autobus shkut? Me autobus. Me autobus shkut, e s'ju lanë atje prej, se kini shku prej Turkijet, e i një këthejnë së të molë mrapqë. Së të molë janë ajup me, zotin ajo autobus ju konë Prishtinës. I Prishtinës, a? Po, ju s'ju lanë me shku në Prishtinë? Së në la, për Makedonë, së mëjtë më ka përsi, u këtë i menë zonë matë një takse, gërë jenë ordhë në Samol. A, vëndëm, jenë, këna morë biletat në uqak, të e ore. Me aeroplan, po? Me aeroplan. Me aeroplan jenë ashku. Këna, atë të bëjë, jenë do, të gjithë kështë akraboja vetë. Po? A, nëmë këmënet. Po, a i dishin akrabaja jote se jetu shku me i pata? Jo, s'dishin. Ke shku pa i lajmëru, pra? Po, pa i lajmëru, jom shku. Atë kur jom shku, ata shu këte mi, e kështë posa akrabon, janora ta me taksi, unë e thash këtë më shku në Ljubljan, thash, akrabat aty, kom. Shku në Ljubljan, i që drejtë akrabat e tyna. Kur të kanë pa, ata të janë habit, a? Të janë habit të bëhet. Këtë takove për herë të parë kur shkove? Qysh? Kimi gërdën ilgitinde? Hangi akrabaje gërdën? Halamë qëzhuklarën, torunlarën. Torunlarën, a i ke pas pa ma para ata? Jo,
Herë parë shifsha. Herë parë, po. E tani pe aty të jam dalë atje. Ferizaj, më kanë që. Po? E këmë thonë, do më shku në Ferizaj. Ferizaj, kë kishë në Ferizaj? Të tre halë, vjetë të tjetë. Halëve tjetë atje, në Ferizaj. Kërë jam shku atje, këmë thonë që bëjshëm muhabet. Thash që djetë më kanë thonë që bo, më shkanë kësë, po që më haqji. Po, aj njipi babes, djali halës, u që unë kam, janë njëse më kajt, a më ka kapë më rëk, a daj, tha të hajtë dëzëtë, tha haqjin të ka shkru, tha që është të ranë erë me në martë këtu. Pse, të thanë thmija, me që haqjet të thedu me shku në Kosova? Po, veç, unë e apet që kërë në Kosova, velasën, edhe dyherë jëmë konë masatërshet, njëherë jëmë konë apet me rëvlen, tani jëmë konë njëherë smrame, pej bruse, i thash o të pëse, i Turkisë konë të pëse, i thash kësër më një mu kanë këtë njëherë, pej Makedonije, në mëski gollë, thënë, me ato pëse jëmë shku për strejti, masë që marë këtë, zëtë në ka shkru në asip, edhe në haqë jë në shku. Zëtë të pranofti shala? Me shë që në bashkë në shku. Zëtë e pranoft? Se tri vjetë për para. A, tre vjetë për para? Po. Veç, jam konë atë, e jam konë të Adem Jashari. Jam konë... Je konë të Adem Jashari, ja? Po, jam konë. Po, kush qoj ke Adem Jashari? Adem, i patë atë... Kreto, a i the njibëve se du me po Adem Jasharina, du me po shpina Adem Jasharita? Shpina Adem Jasharit e vërën e, jo më shku atë këmë kënu. Ja ke bënë e dua, a? Për dua këmë bëhe. Atë kanë nëzër resma. Ke Adem Jashari? Për. Me lasëll, pe aty tjene ordë, apet jo më shku, Ferizaj. Këmë nëjtë, jëmë kënojshë, tri herë jëmë konë, së parën herë jëmë konë ngushtu, se di përshka. Shkova këtë metrat, më kanë përësitët, më thënë që kimo shku trojët të babgjyshit. Këtë trojët të babgjyshit, a? A shkove i gjetë të trojët të babgjyshit? I thash, një unë ale gjallë është djolle holës, atina i thash që po kam që a tharë, më shku të trëllë të babgjyshet. Më s'ki gollë ata nesra. Hypëm traktor, me traktor, shku më të... Shkove gjete katunin e babgjyshet, a? Po, katunin e babgjyshet. Shpia ju kështë bunore hale, bunore kështë hale uj. Po, Po, si të bo zemra ku shkove këtë trojit e babgjyshet? Me të ratë më kanë presit. Shurdë. Zemra. Si bani, ko shkove këtë trojit e babgjyshit? Po dhe më kajtë, bleme. Tash kërë, jë më shkua, të ishte ideale atina, se kështë shpina të, ideale i ri, ty me tha, më marë pej Tyrkije, pa ma pi një kafe, tha, më shku, balë mërzim, ja, tha. Hinë mërë, hinë mërëna, edhe në shkonë të në resh, hinë më të fakë, më të fakë, madhë. Në nëse edhe një sykë, atë me herë janë nëse në më gatu, për më në bëgote buken. Ajë nazifë ta që jo, thana, që sa hungërëm, thana, një satë të gjysë për para, ka në hungërë. Unë e unë më shtojshë a shumë që së muj me më fëllë me ta ma në lashtisë. Mu kupto, a, se ato foli një qikë ma në ryshe, e ju foli një qikë ma në ryshe, e për ne jë ngushtu, a? Nëjse, qika i shnet, qishti kishë nëzirë, kishë në vetë durët. Nusë se tha që në faqëm me zëtën e ati shpisë, mara, tha, po mirë, po folke, tha, edhe ka një, tha, po folke. Tha të, a? Ha. Atëherë në jëmë shliru. Se jë kujtu se nuk po din për me foli shqip. Këtu hajgore më bëjshën shqip. Pse po shkon atë të tizdin shqip? Ata shok të din me foli vetë shqipa? Po qësh, ja.
Po, po, po folën shqip ma mirë se te nuk janë të folë shqip. Jo, ata ma mirë se unë e din. Valenet e shumë mirë po e din. Qa dikim do, qa ka me dit ma, nuk kemi shkrujt liber. Këtu në ka, ka rëmë zionë, edhe me shkëllë jëmë su për këtu në, onë në tërqëri e kom. E ke nënën të qëli, po, po nona e mësojnë e fjallë shqip? Nona, kret e merke vesh. E merke vesh, ta? E merke vesh. Edhe ty të kalzoj ke veç... Me zëri qika. Me zëri, po. Po shaj djallë që ti, kush është? E kre, shërë e gëllullëm. Kush është taj, Nipja? Nipi. Sa vjeti ka Nipi? E krem, hajde shikne. 16. Hajde shikne e krem, gjallë, gjallë, bëllë, gjallë. Shële, gjallë. Shële, gjallë. Gjallë, bi shokë shëtë dhe dinja në ndëve, bi gjallë që këshële, ja, hosh bulduk. Kosovë dhe në? E vetë. E krem, a? E krem e ka emnin? E krem e kom gjitha emnin. Pse nuk ja kem su shqipën e kremit? Sa në njarë në vuqëret me dilar? Po, veç me mu së po bëhet. Veç me të së po bëhet, po bëhet mre veç me të, ka i fjallë për ditë djallit me jam su. Ja, dede, në gëzaj kunu shjarë në vuqë, sa në vuqëret me dilar, dil më? Jo, ben ure në vetë. Ama, o dede, gëzaj kunu shjo, her gün ondan bir kelime öğrensen? Ben bir güzel konuşuyorlar da, ben öğrenemedim. Sen hiç Kosova'yı merak ediyor musun? Ay ke merak Kosova'yı? Giderim yani. Şko, ke şef mi şko? Po futun internetim soy kay fjallë shqip më rekrem. Se şey ke dhe djali bukur, çok të güzel, çok të yakışıklısın. Boylu poslu futbolcu gibisin. Bir de Arnavurça bilgi kelime öğrensen ne olur ki? Hiç dedeni soruyor musun Kosova hakkında oraya gittiği neler yaşadığı nasıl beklediler? Tabii. Dedemle ara ara muhabbet ederiz öyle. Mesela birkaç kere gitti Kosova'ya. Evet. Orada mesela fotoğrafları da var. Aha. Hiç ilgin bunlar çekiyor da mu o fotoğraflar senin? Tabii. Hiç gitmek istiyor musun Kosova'ya? Gitmek isterim. İstersin. Ama oraya gittiğinde yine orada akrabalar var. Evet. Onlarla anlaşmak zor. Arnavurça yoksa. Zaten gidersem dedemle giderim. Dedenle gidersin değil mi? Ama gidene kadar birkaç kelime öğrensen. Orada güzel programlar var, internet Arnavurça dersleri. Her gün bir iki kelime öğrensen. Olabilir oraya gittiğinde güzel arkadaşların olur orada. Olabilir. Akrabaların var orada. Onlarla konuşmak, diyalogda kalmak önemli. Evet. Şöyle devam edelim mi dedene? Deden başka ne anlatıyordu sana orada ile ilgili? Aklında ne kaldı mesela? Deden ne anlatmıştı? Mesela... Orada gittiği yerler vardı onun mesela, çok turistik yerler. Su hürmet mekanı bu. Sehara yattı mıydı? Nukahar ona? Nukahar. Unutmuyorsun onu. Yok, bak unutmuyorum diyor. Orada beni çok iyi ağırladılar diyor. Ağladılar diyor. Evet. Misafir etmek için kavga ettiler diyor. Ya öyle işte bizim Arnavutlar. Evet. Bak halamın oğlunun çocukları var. 6 tane. Djali hall sa ka gjashtë kalamaj. Delta Oles gjashtë jon. Katër janor pe Francës që jom shku në smarëm mramën herë që jom shku. Ja, görüyor musun? Ha. Diyor oraya gittin diyor. Halanın oğlun çocukları Fransa'daymış ve dede gitti diye bunu görmek için Fransa'da uçup Kosova'ya gitmişler. Evet. İşte böyle bizim akrabalar. Janor, kanton që erdim mutlu. Allah razı olsun. Efendim. Velhasıl kurubayka akşam. Aha dondurma. Jo, jo. Ha? Jo, jo. S'po do ndërma, jo, po do me fol me ty. Ha. Kur bëj ka akşam, ai djali holës një ish gjall. Nazife. A ta di shëndek djalt. A ti do dal, po do me pyet për Ekrem'in një herë. Ekrem ja shkon shkollë, okula gidiyor musun sen? Tabii, evet. Hangi bölümde gidiyorsun, ne okuyorsun? Lise son okuyorum. Lise son. Aynen. Peki, bilgin var mı Türkiye'de Arnavutça dil ve edebiyat bölümü olduğunu? Yok. Edirne Üniversitesi'nde. Evet. Edirne'de Arnavutça dil ve edebiyat bölümü var. Evet. Arnavutça dilini hani mesela üniversiteye kazandın. Ayrıca bir Arnavutça dili öğrenmek istiyorsun üniversitede. Evet. Devlet sana hem yurt veriyor kalmak için hem evet, burs veriyor. Evet, bir de Arnavutça dili öğrendiğinde, mezun olduğun zaman güzel bir şekilde bir işe girme önceliğini tanıyor. Ve normal diğerlerin aynı bölümde bitirmiş ya da başka işte örneğin gümrükte gireceksin ya da örneğin işte öğretmen olacaksın. Evet. Arnavutça dili bitirdiğin anda devlet sana maaş olarak biraz daha üstünde bir ödeme de yapıyor. Bilmiyorum. Yani böyle bir çalışma var Türkiye'de. Doğrudur. Ekrem orada gidip de okusa ne olur ki? Ne güzel olur değil mi? Tizde o ne? O ne pota çevme şun Kosova mı? Aşto fot, pa don me şkun Kosova me tü, pa tam soy çik şipen.
Kosova atje më kënu. Atje më kënu. Po kina universitetin këtu në Turqi për më e kënu shypen. E kanë dirne. E në Turqia paguajnë me lek biles, jepe në bursën i ajep, e në konviktin pra jurdun i ajep me nejtë atje, me emsu shyben, e me emsu qërqar doj me emsu. So është nevoje me shku prej këtu hit atje, kina këtu në Turqia, kina në universitetin. Dore, dore. Biseni orde jazëllëm, ja? Jas. Vallaj, seni orde jazëllëm, se në shu lisej e bitirdin dhe, jane, orde bigir araçtër e dirë në universitetin dhe Arnavutça dil ve edebiat bilümün diye. Bir o şey konulara bak ve oraya git. Çünkü ihtiyaçımız var. Senler gibi gençleri Arnavutça dilin, Arnavutça sadece dil konuşmak değil. Arnavutça dil tarihini öğretiyorlar, edebiyatın, fonetiğini öğretiyorlar. Yani ve onun üzerinde dünyaca tarihi araştırmalar yapılıyor. Çünkü Arnavut dili dünyanın en eski altı dillerinden biri. Bunu dünyaca dil bilimcileri kabul etmişler. Dünya dil tarihinde Arnavutça en eski altı dillerin ailesinde biri olduğunu kayıtlanmıştır. Onun için öğrenmek gerekir. Sen bana bak. Bir şey yaz, bir pusula yaz. Ben sana kartı vereceğim. Vereceğim kartı. Aha, kart var yanımda, tamam, vereceğim. Oldu. Burada sıkılıyor musun kalmakta? İşin var mıydı? Ha, tamam, dedeli devam edelim. Po, shkoven Kosova në erën prej France prapër me takut nipat e djalit halsa. Ha. Ja, në ardhë. Shkum në Verzaj. Verzaj shkum kryetari beledije rejsi. Po, kryetari komunës. Kryetari komunës. Ha, kryetari komunës. Shkum atë edhe një pjallë të runi halës, atë ish maj madhë me tëpë cilë është atë... Universiteti? Fakulteti? Fakulteti. Po. Dekon të fitë fakulteti të shkon. Po. Djallë halës. Përune halës. Me atë beledire i se ordë, atë në kafe, ne të kena bë muhabet. Edhe këtë zenia u konë beledire reisi bofres. Po, po, Zeni Shahin. Zeni Shahin, po. I thashe, edhe aj, sikur na Zeni Shahin e orta bojle. I shkurt, o një mesëm, esmer, rumlak. Po, po. Thashe, ti be thashe, një kusheri vjene, Zenia kusheri. Zeni e di, po, po e di, se e ke kusheri, ka qenë kretar komune, është prej shqiptarën, është e kam i qizun Zinin. Po, e di, që e ku orta. Thashe, ajë një sikur në ti, që është bëhe ta Shqipën ta me bëhe ta atë kërëtor? Thash e dyën me Shqipën, Shqipën, nuk nga dëshladisë, nuk nga si ishën. Nuk nga ndaj, nuk nga bëjnë ndarje në Turqi, dalim Turqi se folë në Shqipën, e pse? Po, vela se këna bëhe ma abet atë shumë, bile me një ditë për para, e kishë pas prasit ajë, Nipi, po thamë, Nipi, djallë të rrënë e olës. E kështë prasit në lokant, i kështë thonë që me dojë në kena marë nesra, bukë në ure kështë qitë në kështë thonë. O, i ka desh në bukën, a me e bo? Shku ma të dy masa i kështë qitë për të gati, jena konë në 7-8 vitë jena konë. Po, ngrëshërës. Ngrëshërës, kjera, a marë në vërë që olën. Orde yazalım seni. Kana, u kanë mlatë shumë rëpë ku kini shkua, se kur shko dikush për Turkijet në Kosovë, po mledhen kret mahala për me arë me bosa i di. Po, miza kur i shkon, aty në katën, i shkon një njëri, me se mizës i shkon. Pak ma i ri, miza i shkon të ta, me nazifin ka përseshë masoj dhe, i tha, nazifi djollit tina. Kësërë mu tha, ha, thuj, tha, atina, ja këmë harue, ati plakët ta thuj, këthuj shumë, tha, kena mu hitha me pika një kafe, tha. Shkum të orë atina, këthuj shumë, hinëm atë, një qik, të dera, në prunë ka një kola, e për në malar azosën, të në prunë kafet, këna bëhë një një sahat më abet, pa të më quë, tha, nazif, tha, të prasit, tha, dhe ka një kofë, tha, bëhë më abet. Po ishë vokët e akshomit.
Po. Tha, jo, tha përshkujem, tha, akşam. Pra, tha, një natë, prositim një në, tha, të une, edhe shuek, tha, për thigjere, bëjmë mu habet. Edhe janë, kanë arë kretë të bëjmë habet me ju, a? Po. I kanë, kanë pas merak se si janë shqiptarë të në Turki, i kanë pyët kretë për këta, se si e kaloni Turki. Po, kësë e kënë ljumët, tha, shkujem bashkë. Ate, tash, akarabat të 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 ndrek, kërkojshëm, drek më shumë. Kur vishëm, akrabat, gratë akrabat e kreshët, ishin më ledhë, e më vetëshin për këtë. Kretë pyqë për këto, a për në Turki? Për Turki. Se si kaloni jetë në Turki, si janë rëpë këto në Turki? Më vetëshin, apo ju në mucën, apo e qyshin, apo i thënë në isena, kretë a masishin. So e këmë lutë plokën, shkëjëm bashkë. Nuk kërë dashtë më ardha. Mas më rëvën herë. Edhe në asë, nënë tërë, lokë në këna shumë në Kosovë. Jo, jo, jem është në Klezi. Ha, është me transportin, a? Po. E në qoni lakë, në qoni zarzavate, a, në Kosovë? Ja, veç lokë në këna shumë. Veç më lakë në këna shumë. Veç lokë në. Po, orbac, apo ma jepi fjallë si që këtë djallë, që këtë e kremin se e kishe një pëtë bukur për me e që në shkollë, që të në universitetin stam, në dirën e të qkoj me mësu gjuhën Shqipe, me mësu më bom mësus për gjuhën Shqipe. Ti be shumë më e banë. Vallahi po, po për të pagujtë skezi, qeveria të pagunë, qeveria turka për të pagunë. E pagunë mi, ha. O shqitu në dirën e, o shë gjënafë se duhet me i më longë të smitë e ri, moshën e re, për të mësojnë Shqypen. Po shkojnë turqit e po e mësojnë, po shkojnë kurdit e po e mësojnë. Mos në shkojnë e thmija shqiptarë, sot si janë lejtë e rejtë këto? Jo, shqiptarët në shkojnë atërë, në të pësojnë. Valla, hele të shkoj, ta zjedhë qarë zanatit doj, po ta zjedhë gjuhën Shqype, se kanë drejt me shku me mësu zanatit në me zjedhë i gjutë huj, e gjuhën Shqype kanë drejt me zjedhë si landë si gjutë huj. E kështu që ta mësojnë gjuhën Shqipe, se na duhen rinia që mos të haroj, që ju kini i shqine sa vjetë e foni gjuhën Shqipe, pa po nuk shkoj rinia me mësu sot, ki ka mu haru? Po, ka mu haru. E ta shtion është në shkolla, e janë universitetet, e kanë mundësi me mësu kre? Mësë, atë janë të nusët. Atë bile me, një onë më ka thonë që, tash, asë, që e një sërëshin e thaj e një mirë, ka tënë, tha shmiri jena, tha, që shenë tha me tërshelit, tha e ne, apo i ngusën tërshelit, edhe këto, shqiptar të jokon azgona, së cilën ka ty që shkoj ke kushtë ke shqiptar, i këshin petina. Ka të bolishin, a? Të rëndë jokon për shqiptar, bak më jone leshtis, thash, thash, ku që kërë një për shqiptar, i ka tënë, thash, ti ka tunë e thashë, zati delë edhe kush së këzën me bëtë atë cëkë. Nuk lojnë asë tjertë, më fëmë rejnë ka tunë. Jo mojtë se nuk është shqiptari këta. Kështë ma boni, kështë e pare e në këti. Tha, që a këne bëtë, me shimë tërseli, tha, a këne dhe onë, a këne morë. Tha, shpu, hem këna dhe onë, tha, shem këna morë. Tha, to këne prishtë, tha, kretë. Pse, tha, ju që ja këne dhe onë, tha, sërbit, e këne morë. Si, nuk këne prishtë, tërna më jena prishtë, tha, këna morë, tha, shmisliman. Edhe me sebe në reki, ma e një e kina. Edhe ata folin, si kur nëna. Pasat shqiptarët e shqiptarit në shku të umartu me Gjermani, në të umartu me Afrikanë, në medzitin në të umartu për i të sopletër. Po edhe me sërpën. Edhe me sërbit, po? Me sërpën, këshin pasa. Unë e më konë ma herët, e di që janë martu, ishën martu me sërpën. Vela, se u bërë kojtë si gjokën. Nazi, thë, do e thë që, Kikën, a? A e qojmi selamën Kosovër, bac? Për qojë e selamë që ati aty në akrabave gjithë? Kosovës shumë selamë, Kosovës shumë selamë. Aty në akrabave gjithë ka kënë Kosovë, ku janë me emna, me mbi emna, si e kanë qojë e selamë? Nazifi është në Ferizajnë, në Plitkovic, në Cërningl është. Nazife, shveqja Nazifit, me onja. Djali Mustafes, Iskenderi. Djali shveqja Iskenderit, Nazmija. Gjavita ata jonë Frans. Kretve selam më tyne. Lybjan është Duli.
ata janë ase slamnik. Dulli është atë, vllavi dullit, Isaki është atë. Kajtve, bytyne selam. Shtu selam, me kerë selam. Me kerë selam, me selam të madhe, me gjithë zemër, me mashin të madhe me selam. Me mashin të zonë, me zemër kështu, tonë me selam. Zëte, isho Allah, ata ditë që i këni ka përsy, që atë e ditë mos të shenim. Isho Allah s'ka e në mrapshma atë ditët vështira. Isho Allah nuk shenim atë e dita. Edhe, dishka ku me të vetë, atë një këtë e rëkona atë i dykotit. Po? Pejfer, asë, Prishtines, ka qëkosh më Fushkosovë, ka qëkosh një, atë një spetosh një, në tepe thujna. Po, këder, këder. Dhe dykotit i shkon aty, fabrika dykotit i shkon aty. Dikur? Dukat. Po, dukatit, po, e Flarinit. Ka jo ndollë atë sirpit me uqak aty, bom këshin qit, i kështë pas prikësh atë... Fabrikën, no? Fabrikën. Po. A thua, a kanë reqë ajo. Po, vallahi, nuk e di vërse me të rejta. Vërse me të rejta, se s'po di gjo. Po, ishala e kanë dreq. Ishala e kanë dreq. Ishala e kanë dreq. Të është e o batë apo na qiti qik me pas që këtë bache, që ta pulla, që ta gjana si këti shofim i herë? Kënë kime këshirë? Pullat, bachen. Pullat dhe që aty janë. Me është me bache, me pulla e me kretë, a? Po, po që shë. A që aty e këshë? Pse, apo vinë ato kër i thu qikë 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 qikë? Po, po. Që pja qesë të hasi. Dhe qikë qikë. Sa pulla ke? Qysh? Sa pulla të pëjke? Pulla e ale zoj janë këta ale. Zoj janë? Sa zogë ke? Zogë janë këta, sa pulla të natonë janë. Pak kena pulla. Sa krem ke? Sa krem ke? Sa cop ke? Ha, janë 20 copa pulla. 20 copa? Ha. A bëjnë krejtë vo? Jo, vak s'kanë me i këqyshi. Po. Me lopëna. Po tjetër qërë ke, ke lopëa, ke mështjera? Lopë, së këtë, lopë. Krej që kjo vafa shtë jotja? Po. Sa kren lopë ke? Qysh? Sa copë lopë ke? Ty ben e disha, janë 20 që fafta i. 20 i ke lopëa? Mashallah. Po bulica, ke bulica? Bulica s'ke. Ske bulica, sa dynëm tokë ke? Oti 200. 200? Hej, mashallah. 20 hektar. 20 hektar? O, ta bovë zoti mirë, ishallah, po i pas ke gadit me nipa e me toruna e me krejt? E kanë uarë, në bëjqisën, djetë e kanë uarë. Po. Edhe 20 hektar, ase kanë amil, lakna. Lakna, kini mjëllë, në eshit lakna, na? Po, 20 hektar. Po. A po të nëmojnë qunat e nipat e, po të nëmojnë kreta? A ke punëtorë si i shofin? Unë, është që punëtorë. Vesh në spodolëm, pra, e në prasë. Spodilni, po, punojnë tjerë? Djetë po punojnë. Po, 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 zotja po për i shala. Me rektor, me rektor po punojnë. Po, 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 po. Pra, si që shikojmë, me shqiptarët e Turqisë, këto janë të zotit të vëndit, kudo që janë. I kanë, e preferojnë fshatin, por moshat e reja të cilët studiojnë, ato shkojnë në qytet dhe vazhdojnë punë në tyre, por të vjetit preferojnë më tepër të rinjë në fshat dhe t'i dalë për zot tokave të tyre të cilët, janë se që shikojnë 20 hektar. Marshallah, pas ka bo arra mirë, arre reshen ka? Këta asë janë, të shërtune është kjo. Po, pas ka në pata. Po, edhe gusë janë qatë. Ja në pata, a? Po, qëre qatë janë do asë arra. Atë arat i këmë pru për Kosove. Për Kosove i ke pru arata? E i ke mjell? E këna mjell, qëri që t'yën. Hajde ma kalëzo. Se kanë begenis këtu me. Nuk e kanë begenis.
Pra këto janë arat që i ke pru prej Kosove, po se kanë begeniz venin këto? Venë se kanë begeniz. A nuk kanë bërë shumë ara? Jo, atje, që atje është një tjetër e modhe, ma mirë është. Po, mashallah, baqin e pasket mirë. E në rushin e paske, mashallah. Rushit. Paske gjithë të tana me rush. Për rushet. Po rushin prej këtujt është, rush bajguri, a? Qish bajguri? Po, po, mashallah, mirë pas ka bo. Këto janë kretë brokoli, a? Po, kretë brokoli. Edhe do të mjellë shta kretë? Po, 7 hektare, se venë në orizit kretë ase. 7 hektare do të mjellë shë brokoli, a? Po. Nipi, po të një manë e kremi, mashallah. E kremi, e kremi. E pas ke si prince e kremin. E kremi, kretë, këta përpunojnë. Kretë ato përpunojnë, a? Zoti e bofsh mirë. Mos talojnë se bujqësia është degë mirë. Bujqësia ka lek, ka të ardhme në bujqësi, se gjithë dhullë me hangër, qytetit do me harë. E qytetit atje të rritë haj erën e makinëve, ju prodhoni, qoni, shitni, mashallah, gjithë të fidje paskeve shëse. Së fidje, ka që fidje varë vëra? Saraj, janë shumëre. $175,000 $175,000 raj keja. Mashallah. Mashallah, Zoti inshallah të qofë më bojë milion. Inshallah. Sheke Zot një fshatë katunit te? Sheke aga katunit? Akabak, ha? Akabak. Pra ke 3 hektar i ke me kungla tamël, si bohen bërek, ha? Po. Mashallah. Tash duhet me mbledhë, tha. Duhet me mbledhë, ha? Po, po, duhet me mbledhë gjitha. Cigaren po e pike, ha? Nuk botam cigarja? Yes. A e të boftë mirë atëhere? Po, këtë shpina vete ke bo, bac? Qysh? Këtë shpina vete ke bo? Vet. E ke ndërtu kretë, ha? Po. Mashallah. Po në qyteta, ke e shpi në qyteta? Në qyteta, ke e shpi në qytet? Sa mësund? Bafra? Bafra kena, dy dajre e kena. Dy dajre, dy shpi e ke? Po ti ke shef me letën katun, a? Po, në katun. Po, vallahi, po se këtu ka jetë, ajri pastër po, gjitha po? Qire qatë janë ka shi, 7 hektarë janë oriz. 7 hektarë i ke oriza? Po. E bo në orizin? Oriz me damla ma. Me damla ma e banë, po? Me damla ma. Sa punë të madhe ka orizi? Venë, tashme orizin kena me ku. Kena me asish. Me bo hasat? Me bo hasat, e aty kena me mjellë brokoli. Brokoli kema mjellë? Po, mashallah. Ate fidet e brokoli. Muzika.